Ka tash më të dytë që po mbahet panajiri i prodhimeve bujqësore në hapësirat të bulevardit të komunës së Ferizajt. Panajër ky që është organizuar nga komuna e Ferizajt në bashkëpunim me IKC-n, e cila u ka dhënë mbështetje financiare për projekte dhe iniciativat që synojnë fuqizimin e rolit të gruas në shoqëri dhe ekonomi. Jo vetëm qytetar nga komuna e Ferizajt, por edhe qytetar nga komunat të tjera të Kosovës po marrin pjesë në këtë organizim. Ata u shprehën mjaft të kënaqur dhe thanë që deri më tani janë bërë shitjet e nevojshme për ta. E falenderoj së pari komunën e Ferizajt dhe organizatën IKC për panajirin e cili po mbahet 3 ditë, që është vend të mirë të fermerve. Unë kam promovoj produktet e langut aronis, boronicës malit, drecën e freskët dhe boronicën e freskët. Jam shumë e knashne me organizimin dhe shqitjen e produkteve, ku marë pjesë gjdo vetë këto në panajirë. Këto lëngje janë lëngje shëruse, sidomos lëngu i aronisi cili ndikon për stabilizimin e sheqerit dhe yndyrës në gjak, për imunitetin, për bakterje, infekcione. Kemi edhe lëngu në boronicës malit, ku mund të përdorin edhe bebe. Dhe më hanë edhe lëngu në aronis mund të përdorit edhe fëmija mbi një vjetë, janë lëngje shëruse. Quhem Gjejlani Topani, nga fshati Begrac. Ky panajër është i organizuar prej IKC-s, prej Bekimit. Jam fermire, edhe mirëna me bohqe, punoj shumë mirë po kaluna, mirë kena shqitje, faleminderit për këtyne që na kanë ftu, na kanë përun këto, shumë faleminderit, faleminderoj krejt me kryetar, me edhe juve. Shumë mirë, panajiri në kanë imu si vjetë, që një vjetë nësë kena posë fitim për panajirës, e panajirës të i për mirë, të i për mirë. Shumë mirë këna kalu, sot është hala fillimi, dje këna kalu shumë mirë. Organizimet të këtyre formave për barazi gjinore u mundësojnë grave fuqizimin dhe pavarësimin në ekonomi, kështu u shprehën gratë pjesëmarrëse. Po si gra, këto panajiri janë shumë të mira për neve, se ne drejtë për drejtë jenë përfitu se me shqitin e këtyre produkteve, pandemia ka ndikuar shumë tek ne si gra, se nuk kemi pasur asnjë aktivitet, kështu që kjo aktivitet është aktiviteti i parë dhe po shihet që është një mungesë, ku edhe konsumatorët kanë pasur mungesë të këtyre produkteve. Edhe i falenderoj shumë edhe besoj që të mbahen edhe më shpesh, që neve po na ndihmojnë si gra. Shumë mirë është. Shumë po na ndihmojnë, po mund edhe IKC-ja në këtë panajër neve. Po na ndihmojnë që s'm pe marrë me men. Që po na ndihmojnë, edhe në vitin po dalëm, edhe ka po na ftojnë, që tërko nuk na kanë ftojnë. E këto po, këto, që dy vjetë që e nakon e treta vjetë, si vjetë. Veç mirë, mirë gjekë e e nakon shumë mirë, këna shqip mirë, që edhe sot mirë, ku në ndimojnë, që kjo në ndimë për neve shumë, se jo pak. Po si gra, pa na irët, te për mirë. Pa 150 erë në ditë, si jesëm në në panajerë. Veç gjesha këmë punu, dhe sot, mos kam të shia me shqitë për ma te për. Krejt mirëna me dreze, me boshe, me tushi, me krejt, me bilmet, dhive, mas shumë të dhive kam dhive. Po kemi pas shqitje tamam, sa është nevajshme, për neve grave se jem të punum me këtë punë. Ky panajër do të zgjasë deri më datën 5 të këtij muaji në bulevardin e qytetit.